Ok, ishte kolegu Sokol Braj nga Izmiri, ku ndalëm në vizitën e presidentit Erdogan, i cili pritet mbrinë nesër në Tiranë. Por, do ndalemi tek situata e motit në vend, rreshe masive kam përfshirë Shkodrën dhe zona tjera, do lidhemi njëherë me Teodor Gjergën në Shkodrë. Teodor, të përshëndes, do të pyesja si është situata, po nuk ka nevojë për komente, e shoh pas teje, në trego pak rrugët që janë bllokuar, çfarë është duke ndodhur momentalisht në Shkodrë dhe nëse ke informacion dhe për zona tjera. Atëherë themi fakt që nga orët e para të mëngjesit të ditës së sot me rreshtet intensive të shiut kanë përfshirë të gjithë qarkun e Shkodrës, ku më problematike deri në këtë moment e paraqitet situata në qendrën e qytetit të Shkodrës, pikërisht në sheshin pas krave të mirë në rrugën lidhëse nga sheshi Nën Tereza në sheshin Demokracia, ku shihet dhe nga pamjet. Tashmë lartësia ujit ka rritur mbi 20 apo 10 cm duke shkaktuar mjaft problematika. Në fakt themi ajo që vlen theksohet është prej më shumë se 30 minutash ka pasur një qetësim të rreshtjeve të shiut, gjë që ka bërë që situata të lehtësohet paksa, por duhet të thënë që sërish uji është problematik në rrugët kryesore të qytetit të Shkodrës. Si shihet, trotuaret, niveli ujit ka rritur deri në nivelin e trotuarëve duke shkaktuar kështu shumë vështirësi jo vetëm për automjetet, të cilat është dashur ndërhyrja policisë së Shkodrës për ndaluar në këtë zonë automjetet të cilat konsumojnë lëndjekse benzinë, por dhe automjetet e ulta për shkak të problematikat që mund të shkaktojnë si pasoj e nivelit të ujit. Gjithashtu duhet thënë që punojësit e usjellës kanalizime ndodhen në terren duke bërë të mundur dhe hapjen e gropave septike për të bërë edhe thithjen e ujit dhe derdhjen e tij në liçenin e Shkodrës. Në fakt duhet thënë që për ditën e sotme kjo situatë që për mëngjesit të ditës së sotme kjo situatë okay, është tashmë tashmë shohim që intensifikuar rreshtet e shiut Teodor. Pa tjetër, themi, e tillë ka qenë gjithë ditë situata sot, dhe si që po thoja pak më parë, jo vetëm në këtë shesh ka pranë të ujit, por edhe pedonalja Koli Dromeno, gjithashtu pjesa tjetër e pjacës që themi ne në qytetin e Shkodrës, por edhe rruga që lidh sheshin Isa Buletini me qendër me parrucën, aty ka pranë të shtuar të ujit mbi 20 apo 30 cm, e gjitha kjo duhet të thënë që ka duhet ta theksojmë që ka qenë si pasojë rreshtjeve të tetë intensive të shiut, të cilët kanë përfshirë që prej mëngjesit të ditës së sotme qytetin e Shkodrës, por jo vetëm të gjithë qarkun. Se i takon pjesës tjetër, deri në këtë moment nuk raportohet që të ketë problematika, ndërsa në rrugë të thella rurale mund të themi që ka pasur pranë të dherave në rrugë si pasojë rrëshitjes së dherave, por po punohet nga mjetet për të bërë të mundur pastrimin e tyre. Okej, okay, Teodor, nuk e di nëse ke informacion patjetër në bashkitë e tjera të qarkut të Shkodrës, si është situata, ke informacion? Jo, le të themi më problematika okay. Paraqitet situata në bashkinë e Shkodrës, ku si shihet, pavarësisht se ka një rënje të nivelit të ujit në qendër, por sërish është prezant në qytet. Rreshtet e shiut që për mëngjesit të ditës së sotme kanë qenë të intensive duke shkaktuar përmbytje masive, le të themi këtë herë. Një gjë e tillë ka ndodhur, kemi raportuar edhe një javë më parë në qytet, si shihet, është bërë mundur nga institucioni ujësjellësi hapja e të gjitha kanaleve kulluese e gropave kulluese në qendër të qytetit për të bërë të mundur kështu edhe lejimin e largimit të ujit nga rrugët kryesore, ku për momentin siç e thash situata është më e qetësuar si pasojë edhe ndërprerjes së përkohshme të rreshjeve, ndërsa pak më parë ka pasur rruga në cilën ne po raportojmë në këtë moment ka qenë tërësisht e mbuluar nga uji dhe le të themi ka pasur një problematika për kalimin e automjeteve, të cilët siç e theksova pak më parë ka pasur një moment kur është ndaluar në këtë rrugë lëvizje automjeteve të ulta si dhe ato që punojnë me lëndjekse benzinë për të parandaluar kështu ndonjë defekt mundshëm dhe bllokimin total të këtij aksi rrugor, i cili në këto momente si shihet ka dhe një trafik të rënduar të automjeteve pasi është le të themi piku i lëvizjes ditën e sotme, marr parasysh edhe faktin e rreshjeve të shiut që bën që trafiku të jetë edhe më që të jetë trafiku edhe më i shtuar. Rreshjet e shiut kanë qenë intensive që për mëngjesit të ditës së sotme themi, duke shkaktuar këtë pamje që po shohim tani live në Euro News Albania. Okej, okay, Teodor Gjerga, shumë faleminderit për këtë raportim. Do lidhemi sërish në vijim për të mësuar dhe për të parë si do jetë situata, urojmë që diçka të shkojë në normalitet.